Takimi i dieshëm mes presidentit Ilir Meta dhe kryeministrit Edi Rama për çështjen e emrit të Zotit Leshi si ministri i brendshëm u duk se la një dritare shpresë, ndërsa njoftimi i qeverisë theksonte se bashkëbisedimi ishte i hapur e konstruktiv dhe kryeministri do të vijojë komunikimin me presidentin e Republikës. Por zhvillimet e sotme bën të qartë se komunikimi është tashmë ndërprerë dhe konflikti mbetet i hapur. Pas mbledhjes së grupit parlamentar të partisë së tij, kryeministri Rama njoftoi se ka gjetur dakordsi të plotë me grupin për të ecur përpara me emrimin e Zotit Leshi si zëvendës ministër, ndërsa nesër parlamenti do të mbledhet për të votuar dekretin e shkarkimit të ministrit të dorëhequr Fatmir Xhafaj. Nga ana e tij dhe presidenti Meta pati një reagim me tone të ashpra. Përmes zëvendësit të tij, kreu i shtetit shpreh se konfirmon për kushtimin e tij maksimal në respekt të kushtetutës për të bashkëpunuar me të gjitha institucionet në vend në interes të stabilitetit, forcimit të institucioneve dhe rritjes së kulturës së bashkëpunimit ndërinstitucional me transparencë dhe konstruktivitet. Duke theksuar më tej se nuk do të lejoj asnjë përpjekje sfiduese ndaj autoritetit të institucionit që përfaqëson. Reagimi mbyllet me fjalinë se presidenti Meta ka bindjen e plotë se koha e drejtimit të shtetit shqiptar me sekretar të parë ka përfunduar një herë për gjithmonë. Pozicioni i marrë nga Zoti Meta për rastin e emërimit të ministrit të ri të brendshëm ka hapur një konflikt kushtetues dhe një precedent të pashënuar më parë. Kushtetuta parashikon se e ministri emërohet dhe shkarkohet nga presidenti i Republikës me propozim të kryeministrit brenda 7 ditëve, duke mos lënë hapësira për një ndërhyrje të kreut të shtetit. Kushtetuta përcakton gjithashtu se presidenti i Republikës në zbatim të kompetencave të tij nxjerr dekrete. Në të vërtetë, ai firmosi dekretin për shkarkimin e ish-ministrit të dorëhequr Xhafaj, duke ju referuar dhe bazës ligjore, ndërsa në rastin e Zotit Leshi ende nuk ka një vendim të motivuar zyrtarisht. Në faqen e presidencës së Republikës nuk gjendet një dekret për mosmiratimin e propozimit të kryeministrit, madje as njoftimi shpërndar nga zëdhënësit të shtunë në mbrëmje, i cili flet vetëm për bindje jo të plotë nga ana e presidentit dhe jo për bazën ligjore ku ai është mbështetur. Sikundër mbeten ende të paqarta dhe arsyet për refuzimin e kandidaturës së Zotit Leshi. Gjatë një interviste të premte në mbrëmje, Zoti Meta theksoi se presidenti ka për detyrë të ushtrojë të gjithë përgjegjësitë e tij kushtetuese për të krijuar bindje të plotë për çdo propozim që i bëhet për dekretim. Presidenti nuk mund të hedhë firmën për dekrete formale sepse do të ishte e papërgjegjshmëri, theksoi ai. Por precedentët flasin kundër qëndrimit të tij. Vitin e shkuar ish presidenti Bujar Nishani, i cili u shfaq publikisht kundër propozimit për emërimin e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, pranoi megjithatë se nuk kishte kompetenca për ta refuzuar atë. Për zërin Amerikës, Armand Mero, Tiranë.